So we shall start. I'll just briefly introduce the governor. It is the governor of the Central Bank of Kosovo, according to the law on the Central Bank. Mr. Gërguri was appointed as a deputy managing director of the CBK. Later on, he was appointed a deputy governor and then acting governor in 2010. And since May 2011, he has served as the governor of the Central Bank of Kosovo. So this tells us that he has been with the Central Bank almost all his, not lifetime, but probably his career. So he is a well-developed banker, if I don't say a born banker. Mr. Governor, please. Unë gjithmonë i pranoj me plasi tesat e universitetetve për mund të apu me studenta, se atë shumë si sta dhe mrika, unë jam i lidhën me bankën qëndrore, kështu që kom një plasik dhe qanë kur me ardi kësht një oportunitet me dalë për bankën qëndrore edhe me taku edhe këtë pjesë tjera të këti planeti. Në këtë kontekst, është shumë e rëndësishme që jam në një universitet me reputacion shumë të lartë, jo vetëm në vendin tonë, po edhe në region, edhe më gjerë. Gjithashtu kam kënaqësi me folë për një temë, cila është e re te na, dhe është shumë temë aktuale e interesante. Mu më është thonë me folë me juve sot, ma tepër me debatu, me bo një interakcion, lidhën me tregun e letra me blerë të qeverisë Republikës e Kosovës, është bo tash me ditë lindin një vjeqare, e kemi festu me 17 janar, e kemi mush një vjetë në zhvillimin e këti tregu, edhe kemi anë për fundim se ka qenë një historie e sukseshme. E ju si studentat e viteve të para për fundimit të studimeve këtu, e tini që historikisht qeverit mas pari kanë fillu me financu deficitet e tyre duke të rokit në dyrë të bankave qëndrore, po kjo ka shkaktu inflacion edhe kjo masanej ka lindë edhe probleme tjera si që është kredibilitetit qeverisë edhe thjesht e ka shkund edhe stabilitetin makroekonomik në vendi. Duke pa këtë përvoj fillestare, atër ka lindë nevoja që në banka qëndrore pa më varsohet sa ma shumë për ndikimeve qeveritare, një që më së marrë të ajo që ka thamë të shkaktimi inflacionit edhe disbalanceve makroekonomike në vend. Kër është mbyllë kjo derë për financim qeveris, atër qeverit kanë bo një zhvendosje, kanë një formë tjetër e financimit, do tëtë kanë trokit në dyrë të institucione financiare në tërkomtarë. Për të kompenzu, do tëtë në shumën e parave që qeverisi është dashë për mi realizu politikat e soja makroekonomike në vendin e caktum. Po tash, guazimin nga institucionet financiare ndërkomtare ti ka posë disa limitime serioze, atje mas pari shuma nuk mundet më marrë ashtu si një qeveri e dëshiron, maturiteti i parave cila e merën gjithashtu nuk mund definohet ashtu si që një qeverie dëshiron, edhe qka është ma rëndësishme, a koste është shumë a lartë, dhe është ndërlidhur me rezikun e normës se këmbimit dhe rezikun e normës se kamatës. Kështu që tash, në kove të fundit, kjo është tash shumë trend, është qilë dera e tretë, e kjo është që ajo për cilë sot do të flasëm, do të të tregun e letra me blerë qeverisë. Kështu që qeverit jenë këthyje me timin të letrave të tyre me vlerë në format të ndryshme dhe për mes tyre kanë arritur të stimulojnë tregjet vendore si tregje hyrëse në zhvillimin e tregut parase, pastaj një farë forme si një farë intro për zhvillimin e më vëndshëm të tregut kapitalit në një vend. Edhe ju dini se qeverit e metojnë letra me vlerë të tyre në valutën kombëtare, ato që e kanë valutën e tyre, po ka qeveri që emetojnë letra me blerë të tyre edhe në valutat huja, kryesisht në valutat që janë kryesore sot në botë, sigurisht e këni pa ta shumë botu edhe këj seksi indeksi i valutave kryesore në botë, nëse i përcjel në dikosh për ju vëllojme, po ajo ka të bëj bashkë me ato, thirët një
sexy index currency, sepse aty përshkruhen, do më thonë, jepen atributet e një valute, edhe tash ajo është, po, pak ju duket, pesho që ju duket pak shtu, ideja është, një valute është në esenë si kur zilët një mes ose një mister, merën krejt atributet e ti, edhe çfarë karakteristika ka, dhe në bazë të asaj bëhet çaj indeks, dhe në bazë të asaj është bëhet diçka që është publike dhe është shkencore, nuk është ajo diçka kështu pi showbizit, po ajo diçka që ju duhet me përdor në literaturë dhe me analizu me kujdes. E pse po thëmë to se na e kemi një, nëse mund të them, një seksi valutë në përdorim, ajo është euro, sepse hem grupin aty në valuta kryesore që ekzistojnë sot në botë që dominojnë, e kemi dolarin, euron, kemi funken britanike, kemi frankun, kemi besatash edhe Kinën, e cila më të madhe po insiston me u fut në këtë grup të valuta atraktive ose njështë që janë të. Ta që kjo ishte pjesa hyrëse, pjesa tjetër ka të bëjmë para kushtet, këto i dini me siguri ju edhe ma mirë për lëndë se financa e publike, edhe në këtë kontekst unë vetëm kisha një rikujtu se të njëtat parime për me zhvillu një treg të letrave me vlerë të qeveris, vlenë pëthuj se njërë universale për qitha shtetet. Pa më mërësisht e voglat loja, e në treja i kam 5 veta, 5 veta, po shtu me ratë. Që që në këtë kontekst, para kushtet e përgjeshme, ne i kemi plëtsu. Pse? Sepse ne i kemi një qeveri, që ka emetu në njërë kredibile letra me vlerë, në ndy kushtet ekzistu se makroekonomike i kemi shumë të mira, ju që i përcjeli këto kushtet e Maastrichtit, venet që jënë bashkimin evropiani, dini shumë mirë, që jënë shumë precize kriteret, nëse i merë një këshirë një profilin makroekonomik të Kosovës sot, spokun nga kjo pikpamje, për ju thonë prapë e Maastrichtit, në dalim që jemi një ndër shtetët që mas mirë i përgjëtsojmë kriterët e Maastrichtit sot, ma dhe dhe grasim me shumicën e shtetëve që veç janë atje ku ne jemi njësë për me shku, dhe më thonë bashkimin evropian. Pas ta e qeveri duhet me qene përkushtume me pagu normen e kamatës për letrën e me vlerë të sajën të cilën e përcakton tregu. Jo sa ka ajo dëshirë, apo me lonë në arbitraritetin e sajën, po do të thotë tregu është ajë që ja përcaktojnë, dhe në fond është tregu financiari një shtetit duhet këtë një korniz adekuate teknike dhe regulative, si dhe një sistem bankari cili duhet tje këtë qëndrushëm dhe me një profil i cili sigurën që të zhvillohet këtë tregë. Që që në këtë kontekst, unë e kësha me mbyllë pjesën hyrëse që ka të bëj me tregun e letra me vlerë, duke e nënvizuar se tregu i letra me vlerë të qeverisë kërkon gjithënëri adekuate me proceset esencialet e ti që janë tregu i paras dhe operacionet e politikës monetare, pjesëmarsit esencialit këti tregu dhe të duhet të egzistojë. Këto jo më krejtë të afonë se ma onë kur të ju japi që të dhona që ka kemi bonë amrena një viti këtu në Kosovë e shëni ku jemë. Po unë edhe atërë i lidhë, po edhe ju përpistu me lidhë vetë. Pjesëmarsit esencial të këti tregu, dhe më thonë i kemë emetusit edhe i kemë investitorët, pastaj i kemi lidhmerin me disë operacione bazike tregut primar dhe ati sekundar, edhe në fund infrastrukturën fundamentale që është e nevojshme me vënu në levize këtë treg. Që që ta është, po him të aty ku jemi, dhe të tëtë në Kosovë, të tregu jo. Thash me 17 janarë, po, shkendia unë arroa me prezentu, pas nga bo një gabim protokollar, shkendia noj është drejtoreshe Departamentit për menagjimin e mjetëve në Bankën Qendruar të Republikës Kosovës, është një kosisht edhe profesorisht njërë nga universitetet private, besojnë në këtë lëndë, për cilë nësër po flasim, mi po me qenë se është involume direkt edhe në vetë, si thuaj menagjimin e operacionet të tregut letra me vlerë, atërë sot edhe kjo është prezent i këtu me ne, just in case, dhe se na ndikon
atëherë e kemi edhe backup-i këtu. Po nëse vi zgjedhoni edhe më shumë atë, edhe shkoni ka fieldi Economicsit e makroekonomiksit, është së kolabole aty, është prej Departamentit Stabilitetit Financial edhe Analiza Ekonomike. Nësa për qëtë ata që janë të interesu me trektu, në tregu në letra me vlerë, kemi e zitin Bujukin, e cili direkt është aje cili hapa në kontin edhe më shenë. Edhe në fond ju ka zonë kush me qëfar dorme të ka mote se ka ble dhe qëfar sasie të letra me ble. Shu që kërkoj fare që nuk e bona këtë intro unë me ko, mi po besoj që tash jemi okej gjithë. Shu që me u kry të tregu letra me ble të qeverisë Kosovës, ju e dini thesari, do me thonë Ministria Financave, i emeton letrat me vlerë dhe këtë bënd duke i lëshuar në platformën elektronike. Gjithë kërë kemi zhvillu këto, këtë kanë prit me poqat letrat me vlerë. Po, edhe tonë kohë në folë mjetët informimet në kanë thirë në për emisione, kemi shku, kemi spjegu, për në fund kërë kemi lansua e letra në këtë do kërkun, që ta shkëmë thonë kjo është krejt elektronika, edhe i kam betë amni se për një me fillemesht të zhvillu si letrë. Shtu që në këtë kontekst, ankondet e thesarit janë publike edhe ato do të të shpallin faqen elektronike të thesarit edhe bankës qëndrore, edhe i njëti ankand, si mas dinamikës që përcaktohet brenda vitit, për mes platformës elektronike të trektimit letra me vlerë të qeverisë mbahet si pas orarit para prakisht të lajmruar, mënyrë që me ditë do të të edhe këta dilerët primarës, akterët parsorë, si do në ju mund të përktheni, edhe normal pjesë marsit tjerë në këtë tre. Tash, në vitin 2012, na kemi fillu me ankondin e parë me 7 media nërë, ka që janë ditë historike, do të tëtë, një histori, si kur në Amerikë që ka fillu një ditë 3.000 letra me vlerë, edhe në Kosovë me 7 metë janarë 2012-ës është historia e fillimit, zhvillimit 3.000 letra me vlerë të qeverisë së Republikës Kosovës. Gjatë ati viti, ne kemi pas 14 ankondet letra me vlerë, 12 prej këtyne kanë qenë emetime me afat maturimi dheri në 3 mujë, ndërsa 2 kanë qenë me afat maturimi dheri në 6 mujë. Në vitin 2013, është këtë vit, ne kemi mbajt 2 ankonde, një emetim ka qenë me afat maturimi 3 mujë, ndërsa një ka qenë me afat maturimi 6 mujë. Do të tëtë gjithsej dëritash, pe fillimit i kemi 16 ankonde, prej që ka fillu këj 3. Këj është për numër në ankonde. Ta shumë në nësi, në ankonde shumë e emetuar sa ka qenë. Shumën e përcaktën emetusin. Këtë rrasë do të të qeveria përkatsisht fesare ose Ministria e Financer dhe ne për vitin 2012 kemi ponë 74 milion letra me vlerë të emetuar nga qeveria. Dërsa shuma e alukuar e ofertuzve të sukceshën në vitin 2012 duke përfshirë në shumat e paraponu për vitin 2013 mbri në dikun rrët 164 milion. Më thonë, vitin 2012, ne kemi pas 74 milioni ka kërku qeveria, ndërsa shuma që kanë ofertu bankat edhe bankat nëmën klientëve tyre, ka qenë rrëth 407 milioni. Ta është muni me boni logaria të shumë thjesht, dhe të të qeveria ka doshë me uazu vetëm 74 milioni, ndërsa ata për i cilve ka doshë me uazu ajo, ja kanë ofru 407 milion. Në vitin 2013, jënë për këto dy ankonde cilat i përmena, jënë ofru dikur në rrët 95 milion e diçka mi euro. Kështu që gjithsej shumë e ofertuar për borgjën që e ka njëtë qeveria kamri ofër gjusë milion. E kjo është do thot 2.6 ma modhe se oferta apo për 61% ma modhe se sa shumë që e ka emetu qeveria për më marë bashkë. Këtu ta shumë duhet me ndërlidhë këtë aspekt. Këto e ndonë shumë interesante se këto lidhen me ato që folja në fillim para pushtet, për një shtetë me zhvillu, që duhet me qenë, pëse ndodhë kjo. E kjo dashë është me nënësi për ju e me ditë se
do të thotë ju tregon se qeveria mas pojë nuk kërkon shumë ngusht për me në marë borç shumë, se na jeni alo qeveria me borçin ma tullt publik, muj me thonë jo në region, po edhe në Evropë, në ne, në ndë, në në tjetër këta që kanë le letra me vlerë qeveris, kanë ofertu zdisa herë ma shumë se sa që është kërku. Që të regonë se në sistem, do të tërë, mas pare në sistemin bankar, po dhe ata klientët e sistemin bankar, ekziston një likviditet i mjaftukshëm, mos të nëmi të pru, i cili e ka gjithë me gjithat një kanal për të utilizuar parone cila ka qenë duke ndajtur edhe duke mësjevur kurfar këthimi. Ta shkushën blersit aktual këtyne letra me blerë qeveris, kryesisht janë ende bankat komerciale. Ata unë ju thash fillim janë edhe aktor primar, du me thonë tregut, ata blenë edhe për veti, po blenë edhe namën klientve të vetë. Dërsa për këtyne tjerve jo bankave, kemi tash se fundin e kursimit pensionar, du me thonë trusti, po është kyqë edhe trushti ka fillu gjithashtu me investu një pjesë për të folje se vetë në bljerën e letra me bljerët qeverisë sonë. Ju dini se në kuptimin teknik ne kemi mundësin e ofertimit me oferta konkuruse dhe me oferta jo konkuruse. Të ofertat konkuruse shuma minimale ofertimit është 50.000 euro, ndërsa të ofertimin bazë jo konkuruse shuma minimale është 100.000 euro, besoj që i kuptoni. Oferta konkuruse është kur ju konkuroni me qmim, ndërsa kjo jo konkuruse është kur ju konkuroni me shumë dhe jenit gatshëm me pagu qëfar dëqmimin për shumën për me cilën ju keni konkuru për me bleni letër me bleni. Normat e këthimit janë shumë më rëndësi, besoj këtë kategorie keni analizu edhe në studimet e juja, që dëmës për Kosovën është më rëndësi se na, me qenë se përdojnë me euron, nuk kemi politikë monetarë. Na nuk kemi, dhe të thëtë, bank rate, nuk muna si bankë qëndrove na me caktu edhe me lujtë rolin e Mario Draghit, a Bernankes, apo atje Merlin Kingut. Në me thomë, na nuk mujmë kur gjë me bon tregun e qmimit të produkteve financiare, thjesht në tregun e kredisë. Këtë kontekst në edhe s'kemi pasë informacion të mjaftushëm se sa është vërtit koste e kapitalit në vendin tërë. Kështu që futja e këti, zhvillimi i këti tregut letra me bledë përveç benefiteve tjera e ka dhe një benefit shumë të rëndësishëm sepse gradualisht jep signale për koste në reale të kapitalit që do të duhet të ishte në vendin tërë dhe në këtë drejtim ne kemi dhona shumë, si të them, shprezdanse, janë optimistike, sepse ne kur kemi fillu me këtë treg, kemi fillu dikun me një kamat që ka qenë rrëth 4%, dikun 9-4%, ndërsa, po, 3.5%. Dhe më thonë, kemi fillu me 3.5, edhe në fund të ashti kemi mëri në një norm të kamatës e cila është dikun rrët 0.92%. Kjo tash prap e lidhën me ato parimet që u cepë në fillim, lidhën me kredibilitetin, lidhën me gatishmërinë e qeverisë për të paguar normën e kamatës të caktuar në treg, lidhën me kornizën stabile makroekonomike në një vend e kështu me radhë. Gjithë mund të do të mishkun që kontekst. Për vitin 2013, ne kemi qeveria në esenës ka planifiku rrëth 80 milion euro për të emetuar letra me vlerë. Mësimet kryesore që ne kemi nëzirë gjatë zhvillimit të këti tregu deri tash, janë se letrat me vlerë qeverisë Kosovës kanë një, si them, një funksion të shumëfisht përfitus për gjithë, është vin-vin për krejt aktër që morën pjesë këtë treg. Në këtë kontekst, qeveria vjen dheri të mjetët që i vynë me mbullu ose me mbyllë gjepin e vogën të financimit në bugjetin e saj, më rani vitit caktu. Bankat, unë ju thash, 500 milion i kanë ofertu, a qeveria i kanë vetëm 74 milion.
Edhe tashti me këto, qeveria edhe ja ka mundësu dhe banka mi utilizu parot e vetës, ato kanë nejtë dhe kanë posë kostë oportune, kanë qenë pa investume, aqë ma tepër sepse vitin e kalume dhe para vitit kalume, për edhe si vjetë vazhdojnë një krizë në eurozonë, si do mos krizë sa i përket hapsires se investimit të mjetëve të lira. Dhe tëtë sot në Evropë është problem me gjithë mundësi për me investu nëse keni mjetë të lira, si do mos me investu në letra me vlerë të qeverive, nëse do një me investu për shamu letra me vlerë të Gjermonisë, të Francës, disa shteteve tjera, ata ju japën këthim negativë. Gjë që mi bjen që nuk është e investim, po i bjen që kur mi aja dikujt parat mirujt edhe tani ju me pagu ato që pjavrun parat. Që që në këtë kontekst, këtë kjo ambient ka shku edhe në favor të zhvillimit të tregut të letra me vlerë të qeverisë në Kosovë, edhe në kuptim të masës monetare, ofertës monetare të investitorve edhe akterve primarë, po edhe në kuptim të ildi, do më thonë në në skamatës e cila, që shu thash, pej 17 janarit, pej 3.5%, gradualisht pej qdo në kanë dhe në kanë, ka këtësy të poshtë dhe ka marë trendin në ardhë dhe me u fiksu në kanë në fundit në 0.9 për 92%. Normal, ju kur të analizonit, do të marë pastaj mesatarën për këtë këtu, e cila prap dhe në mesatare shumë atraktive. Kështu që në këtë kontekst po du me ju prunë dhe mendje të juj se oferta ka qenë gjithmonë më e madhe se sa kërkesa e qeverisë, gjë që nuk është me shtete tjera në region edhe me më gjatë. Edhe po du me thonë që kërkesa e rritun për letra me vlerë qeverisë ka buru edhe nga likviditeti i madh që ekziston tregun bankar, e ky likviditet midis tjerave është edhe si rezultat i limitimit të investimeve jashtë Kosovës. Ju e dini të zhvillimi tregut të letra me vlerë, me vlerë bankat edhe investitorët shumë letra me vlerë qeverisë ekziston një farë kufiri, a dini që nuk guxon edhe mund të i kalu shumë, se e keni mësu ato me siguri atë parimin dhe crowding out of the private sector, më thonë në është bëjnë edhe shumë më livduse, nëse ka orientuat këtë sektori privat, ka blirë me letra me blirë qeverisë, atëherë dikush njëtë shumë ma mirë, në kërës të dikuj që njëtë shumë ma keshë. Në këtë rrasë, në më thonë, mundet me ndonë, është e lidhë me pak me paretëm, po mundet me ndonë problemi që me pagu këtë kostë të pak edhe mos zhvillimi i sektorit privat. Që që duhet balansohet zhvillimi i tregut letra me vlerë edhe kreditimi i sektorit privat. E tash, ju krejt pesho që nuk keni kështu familjar direkt me tregun e letra me vlerë në Kosovë, ju e dini që ekziston tregu primar edhe sekundar. Motivi ju, unë strategia është me zhvillu tregun sekundar. Aty në sens matët kvaliteti i një tregut letra me vlerë. Unë e krejt që afuën e është se krejt këto ka ndodhë kryesisht në tregun primarë. Ne jemi shumë të fokusum që si vjetë, gradualisht të fillojmë të ashvillojmë edhe tregun sekundar, mi po për me zhvillu tregun sekundar dhe të duhet ndryshuar pak regullat e lojës, e kryesisht këtu të ashtë para juve unë mëj me pranu se akterët primarë, do me thonë bankat në këtë rast, do duhet jenë ma aktive që të ofertojnë, jo për vetë vetën, por të ofertojnë për klientët e tyre, ose për investitorët tjerë të ndryshëm për mes bankave, në mënyrë që atëherë të krijohet mundësia që një investitor të përdor një letër me vlerë të qeverisë, mrena maturitetit caktum, po ta ketë edhe mundësin mu liru prej asaj letre edhe para kohës e maturimit asaj letre. Njërë që të bëhet shqiblerë e atyre në tregun sekundar dhe në këtë njërë të bëhet një alokim ma optimal i likviditetit midis akterve të ndryshim në ekonomi apo në sektorin financiar. Këtu unë më duhet mjë thonë që jemi në fazën inicialit të zhvillimit dhe në këtë rritim unë edhe si guvernator, po edhe banka qëndrore, ne pak i kemi shtrëngu bankat dhe kemi lypë që ata i kemi caktu nga si dealer primar, mi po ata tash duhet gradualisht ma shumë të fokusohen me i inkuraju klientet edhe investitorit për me marë pjesë edhe me zhvillu dhe të tregun sekundar. Në une,
sepse vetëm tregu sekundar në sens thash është indikatori më I mirë se sa cilësor është tregu I letra me vlerë të, të qeverisë në vend dhe është një për instrumente, mjetër më të mira për me aloku likviditetin në mënyrë optimale në disa aktorëve të ndryshëm. Edhe kjo metet si, si strategi dhe si prospekt ose si objektiv që ne jemi duke u marrë në bankin qëndrore në bashkëpunim me, me thesarin e Ministrisë së Financave. Edhe në këtë drejtim normal që na nuk presim rezultate spektakulare sepse krejt këto zhvillime bëhen në kontekste kornizës që e ce ka në ma herët lidhur me parakushtet cilat duhet me plëcu për me zhvillu një treg të letra me vlerë qeverisë. Për parësi tona janë, se e kemi një sistem shumë modern, dhe më thonë e kemi platformën elektronike të tregtimit letra me vlerë më të avansume në region, në ndë e kemi valutën euro, e cila është shumë valutë stabile, një për valutëra më të forta që ekzistojnë sot globalisht, dhe në këtë kontekst ne do të thotë I plëtson disa prej parakushteve më mirë se këtë vendet në region që me zhvillu sa më shpejt tregun sekundar, pastaj edhe me lëviz gradualisht me iniciativa për me zhvillu tregun e kapitalit, kryesisht do të thonë një motivacion me zhvillu ndër një bursë regionale, e në atë bursë regionale prapë natyrisht ofertimet do të bëshin në një valutë fortë, do të bëshin asë në denar të Macedonisë, asë në lekë të Shqipërisë, po në një valutë fortë, në atë rast besoj që mund me paraqyku që ajo do të ishte euro, kështu që edhe në këtë kontekst, edhe në këtë kontekst, Kosova do të ishte shumë, shumë për përparësi më të mëdha. Unë do të ndal na këtu se për shkak të një shkenjës më frustru që di gjërata edhe unë më shef kam me po kështu biset të lirë, me po çka mund na më shumë për juve, sepse ju lexoni gjithë ditën, na atje punojmë edhe kemë punë shumë ndryshme edhe me siguri më me ndëqu edhe dhe një propozim, dhe një koment I cili mundet me në ndihmu neve në punën tonë. Unë isha ndalë këtu edhe kisha hapë nëse varet si e ka organizu profesoresha debat lidhur me, me temën që e kemi sot këtu. Ju falenderoj shumë për, për vëmendje, besoj Gramosi që e ka... A Gramosi atë bon? Ka rritë për I për të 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 Klasëve të mija dhe tjerëve, studentëve të UK-ut, po ndim në organizim ka dhënë dhe grupi ekonomistëve, falenderojmë edhe për Blendin. Garan nuk I shku edhe aqë mirë për Blendin. Veç shkurtimisht po e përmbledhë edhe njerë prezentimin e guvernatorit për ata që kanë ardhur me vonesa e tjera, ka qenë thjesht tema banët e thesojnë historie suksesit Kosovë, Disa nga arsyet pse ka qenë histori suksesit, si që tha dhe guvernatori vetë, ishin se ka likviditet relativisht të madhë në tregun bankar të Kosovës, likviditet kuptimin e keshit, dhe më të më paras në Kosovë, situata në tregjën ndërkombëtare, që në kupton bonat të dhesuarit, interesi në bonat të dhesuarit të qeverisë të Kosovës, është më atraktiv se sa interesi, që, norma interesi që mund të fitohet nga bonat e shtetit Gjerman, gjithmonë për shkak të situatës në të cilën është tani Evropa, po edhe shtetet tjera jashtë saj. E po ashtu edhe platforma elektronike e cila në njëjtën kohë jep edhe përparësi sistemit këtu në Kosovë dhe është më e mirë avansuar se sa në në rajon. Po diçka tjetër që përmendi është edhe crowding out të e investimeve private që I kemi bërë, shpresoj mbani mend për provim, mos e harroni. Edhe ju tregoj, shkurtimisht ju tregoj për historikun, si është shpallë ankandi I parë, cilat janë rregullat, sa janë, sa ankande kanë qenë gjithsej, dikur rreth 16 total vjet dhe si vjet, çfarë ishte shuma, sa ka pas ofertë, sa ka pas kërkesë nga shteti, e këtu vëndërlidhme me crowding out, shteti duhet me pas kujdes, mos mi mbledh të gjitha aparat nga tregu, sepse I duhen edhe biznesmenëve privat, I biznesmenëve privat, Kemi edhe tregun sekundar, për cilin na tregoj që tregu primar është I themelu mirë. Mirë po sekundari ka pakës jo ngejtë se po është në zhvillim e sipër.
momentin që përforcohet dhe lehtësohet puna në tregun sekondar, secili qytetar I thjesht, secili prej nesh do të ketë shanse që të tregtoj këto letra me vlerë, që të blej bonën thelësore, edhe në jetën kohë të shes edhe para afatit të skatimit apo të maturimit. Kjo ishte përmbledhje e shkurtër, tani e para pame ka qenë pas edhe pjesën për pyetje dhe përgjigje. Besoj gubernatori me ekipin në delegacionin është në dispozicion për përgjigje. Faleminderit për prezantimin. Një pyetje të kësaj teme që e shkjellu të. Ju thatë se qeveria ka bërë një kërkesë pyetje në 74 milion euro, kushte oferta ka qenë mbi 500 mijë. Nëse kemi një kvalitet ka shtë matë, a pritë që qeveria me I rritë, ju thëtë se kam si vjetë dhe 70 rritë të rritë 80 milion. Ju po me sotë e shofë ofertën dhe kërkesën është një ndryshim kodra I matë, sa I përte kësoj. A më nëri që qeveria dhe të shtë më mirë me rritë, duke pas parasysh në normal edhe efektin e putis crowding out investimeve private. Shumën që e cakton qeveria e cakton bazë prioritetet vete, do të të qeveria nuk njëzët për supozime që nuk ko parë të lirë, dhe tash, a ti bazë të krejtë ato. Shumë që këtë kjo shumë që caktohet, është mrena budgetit për vitin për kacë, edhe është financing gap, dhe më thonë kur ka apërohen qeveria budgetin e vetë, shumë për ka apërohen për vitin 2013, që atë financing gap, si përputhën tyra me shpenzimet që I ka para po, I këqyrë burimet alternative për një siguru tyra. Njëna për alternativa është edhe emetimi I letra me vlerë. Do të të edhe aty qeveria nuk këtëzën me fokusu gapin financiar me embullu vetëm me letra me vlerë, sepse kishë me qanë dhe më thonë ekspozim ose marje rëziku që shikojmë nëse funksionën parimi I tregut, ti mund është me emitu letra me vlerë, bu nëse në ki kredibilitet atëherë mund është me dështu, ka pletë raste ku kam dështu ankondit e qeverive, në Greziane dhe globalisht, dhe të tëtë të na opozitive që ka kredibilitet, e aj kredibilitet vjenë si rjedhoj asoj që ka ju e thatë, në kontekstin e emitimit të arsyshme, të shumës e arsyshme, të borgjit nga ona e qeverisë. Po që se kjo do të ishte një shumë shumë e male, Atëherë gjithë kush që shkojnë pa që thojnë me dozë frike se ka që shumë pare nëse I dojnë një qeveria, atëherë gjithë mund linde dhe problemi a do tjetë një gjendje, a do të ketë kapacitet me këthy atë bërë. Shku që në këtë kontekst, ju du të amërë një si levizje pozitive, po unë e ndojë mendimin me ty që ka hapsim, të e morë parasysh nivellin e lartë likviditetit, e sidomos tash që ka orë dhe si rezultat që këtë likviditet, nëse mund të themi të pricë, nuk po mundet më plasu, jashtë vendit, atëherë është mirë me projekte që sjellën këthem edhe në mrena budgetit, është do shta mirë që të mund të rishikohet mundësia për rritje graduale, po që të mund duke pasur kujdes që mos të I kalohen limitet që mund në shkaktu probleme. Të pytja ju, vështë deshta në më sëqaru edhe një fakt, ma herët guvernatore e cilë që prej alëmkatit të parë, do të vitin 2012, njana vitin 2012, norma më këthimi I letrave dhe alëmkatit e parë ka qenë 3.5. Kjo ka fillu me një ngritje të shpejt dhe një muajnë mars. Me po qka ndodhë në tutje? Ofertimi në alëmkat ka qenë relativisht 2 herë më shumë se sa shumë arëmetuar, para qëtë kërkesën për këtë instrument 3 financiar apo për këtë produkt financiar 3-3. Kjo në kuptan, logikisht, nëse edhe njëherë këthejeni në prezentimin e guvernatorit, kur tha se norma ka filluar me 3.5, po ka përfunduar me 0.9, kjo në kuptan që kjo rritje e ofertës, kjo shumë e marrë e ofertuar 2 ose 3 herë ma shumë se sajo që ka para parë që në lija ku e me tu, Kjo automatikisht ka ullë edhe normën e këtimin, se sa maj madhe që është oferta në treg, edhe yieldi është maj ullë. Që që në aspektin logik, automatikisht edhe ju si studenta, kër I shrini normat apo levizjet e normave, zakonisht në treg, zakonisht kur ka oferta në treg, kemi ranje të shumit, ose ranje të
Sheffield, në rrëmjet po në skrimit. Dhe të kjo në kuptat, e lidhja me shumë 80 milion, kjo është shumë e cila është para pamën prej qeveris, dhe gjani, gjithmonë që qeveria përso për informimin e ju, është një një fonë dhe këtë informat që bënë edhe strategjin e borgjit publik, zakonisht strategjia borgjit publik shumisën e vendeve botë në bazat në faktet mesme, dhe të edhe strategjia borgjit Kosovës është në faktet mesme, në komizë në faktet mesme, që në kuptan prej trejderin e zlite. Ta një gjerë që një, dhe më thonë, gradualisht dhe të një bërgjë, a? Shumë të ja, kur këtë në studiu, nuk e hi për 4 vitet, për e hi për si të sërën vetë, a, kështu. Dhe më thonë edhe qeveria jo në qatë në tim funksionan, është shumë hapë dhe jarësyshëm, merët sot si shambull dhe i qasë shumë potenciale. Dhe më thonë, yrja bërgjë në shumë potenciale edhe në këtë rritim, ne veç po ecim. Ta shë kemë një mision të vendin tonë, është duke punu me Ministrin për krimin e ta shtuqytës fiscal rule, një regullë financiare, e cila është gjithashtu shumë e rëndësishme për vendin tonë, edhe ajo po krijohet, pa më varësisht ku shumë qeveri sot, nesër dhe mas nesër, ne do të do t'i kemë do regullat të sjelles prudenciale, qeverisjes logarithanseve të përgjeshme, e ato është shumica për tyre për këthehen që të regullën financiare që është në krejë dhe si. Shëmë dhe të ekspari për ndë të prezantës të tonë, dhe një vasaj së dhe në të indikatët, në ekonomikë. I kom dy pytje dhe një koment. Komendi po arme nëjë që për përmendim shumë stabilitetin makroekonomik dhe atë monetarë, dhe pse kemi të centralizumë në përmërë në diktumë, nuk kemi politika monetarë pavarë. Në një në pjesë ju mendoj që një farmyrë në edhe kur po bëhen krizat në për Evropë ose në botë, s'po jemi direkt afektuar. Ose nëse i kshim ndikimin e krizave në ekonominë kosovare, zakonisht vjen indirekt, kemi disa remitanca të zgjuara, edhe pse nuk vret ajo tendenca dhe si vjet. Ndërsa që ardhesha më pyet, po flasim se ju thatë më herët se bankat një farmyrë kanë likuiditet vajit të madh, edhe kanë, do më thonë, mjetën me nazim që s'pëtin ku mi investua, pëse mos mi pas një rëndë sigur që përse me investu në bënë të saj. Një përmjën e, do më thonë, bankat po kanë mjatë para, ndërsoj, normat e interesit Kosovë për klasë për janë një mjatë të lartë, da? Ne e dimë faktorin, do më thonë, që e kanë rëzikun e lartë, i cilë është po jatë një kretin Kosovë, pra rësuj se kështu edhe thuet, edhe nuk kanë backup, se po thonë, prej gjyshtarë dhe kësi që mujtë një zilë që është ditë, edhe e dinë që ka jënë disa lonë që jënë dhe më tonë të dështumë. Mirë po, një pa mjë kjo të për nga një investimet, sepse me këto në matë lartë edhe është ta investus brenda Kosovarë në përshojnë këtë si mundësit mirë që mjë rritë investimet në Kosovë në mërmjet të kredive që më të askojë, që është komit juaj në këtë. Edhe më ndoni që një pjesë të pajtë për krizën, dhe më tonë, government debt crisis në Evropë, e ka dhe bankat qëndrore evropiane, sepse nëse jafshojmë, do më thonë, rezervat bankës qëndrore gjatë tyre viteve, si të mos ato të arit, janë mjaftë të rritur në krasim me rezervat që i ka banka Federal Reserves në Amerikë, dhe që i ka banka Anglisë. A me ndoni se mos aktiviteti i saj, mos të qenit aktiv banka qëndrore evropiane, në mënyrë nuk i kanë dimu krizën se të t'i kalohet, po vetëm ka qëndru pasim. Te pytja që kështë të bëjmë me normat e kamatave, aty muj me thonë që po, nuk jo është diçka që nga e dim me sabah për të shkojmë punë që kanë me nga kritiku, po nuk kemi instrument, dhe unë e thash, ju kërë e keni një qëllim, nëse keni atë qëllim e s'keni instrument me realizu, nuk mund. Mi po komenti jëtë edhe përshkrimi është i sakt, jënë të nalta, këto ne kemi fillu me pranu shumë maherët, edhe banka nuk i vjen mirë, kërë e pranu në banka që ndrojë një gjatë tjilë, pozitiv është që trendi është rëmës, dhe të nuk o më trendi rëcë, po është rëmës, ishdo është me ra pak ma shpejt. Jënë të nojë dhe për një mori arsysh që edhe ju i përmendit, njëra për arsysh është se edhe modeli biznesit, ekonomik në Kosovë është shumë i thjeshtë. Nëse i këshu një kredit, 55% dhe 60% shkojnë në sektorin e tregtisë, është një model vali përpunu në Kosovë për 99-92 tash, njerëzit e din që kanë me importu, sa kanë me importu,
për sa kanë me shqit, me sa kanë me shqit, edhe në këtë model të biznesit, bashkëtojnë mirë edhe biznesit që na kanë janë ndëgjojmë që janë kohën, edhe bankat, sepse bashkëpunojnë mirë, sepse të dy partë janë në fund ditës që janë biznesa, po? Mirë po, është e naltë kamata, e tash, na kemi pritë që edhe këtë tregu i letra me blerit qeverisë, do të kontribuan në zvogëzimin e mëtejmë të normës së kamatës në tregun bankar. Sepse duke ja mundësu banka që to mjetet paplasuara me zero këthem që i kanë majtë, përshamë bankë që ndrojë e dini ato obligatori rezervë e kanë ata të na me majtë 10%, ata e majtë dykon dyfysh ma shumë se sa që na ju lypim, edhe ajo që e majtë ma shumë se që na ju lypim nuk ju paguhet kur gjo. Që që letrat ja u konë mundësu me marë një këthem, edhe këj këthem ndoshta është duke u reflektu në që trendin rënës të kamatave që dikun kanë qenë 14.5%, tash pjafrojnë 13.1, 13.2. Kjo është ajo weighted average of interest rate, që të mund kur të folim për këto, se kur të themi këtë, ju du të me ditë që ka bizneset mina që marën në 7%, edhe me 8% marën kredi, po normal ka edhe biznese ku përshkak të azardit, ku përshkak të asimetrisë e informacionit, lidhur me biznesin për kasë, morën edhe me 15, 16. Kur vjen të amisatore, jemi aty. Pajtona do të tëtë normat, ende duhet me punu bashkarisht në atë gjithë, për me kryu një ambjend me cilin bankat i detyrojmë për me ullë matej kamote, na si bankë qëndrojë të thashë, nuk e kemë instrumentin, po e kemë mundësin me rritë numër në akterve në trekë. Ju këni po të ashe kemë edhe një bankë të madhe. Në Turqis është ish bankasi, presin që ajo, si lojtari ri në trekë, me ndiku në rënjën në meteme të normës e kamotës, dhe definitivisht kjo ka me ndohë. Do shtë ajo në mërë spektakulare, po gradualisht pu. Mi po edhe modeli biznesit në venin tonë është endë shumë i thjesht. Ne i kemi, s'ka, në dy sektora, tre i kemi që funksionojnë në ekonomin, nësa sektor tjerë jënë shumë më mbrapa. Dërsa, sa i përket bankës qëndrojë Europiane, po, mendimi është dhe juti, po është mendim global që ata kanë qenë shumë pasivë edhe kanë injëru dhe i dikon në fillim krizën e Eurozonës, tek me ndrimin Në ardhin e Dragit, si prezidenti i Bankës Qendrore Evropiane, Banka Qendrore Evropiane ka thyrë atë klishen konvencionale dhe ka fillu me qenë shumë aktive në dhënjën e likviditetit për bankat komerciale të bashkimit evropian, edhe me blerë, janë e letra me blerë të qeverive të bashkimit evropian dhe në këtë drejtim ka dëshmu që ka qenë pasive dhe vetëm e marën e rolit aktiv ka arritë me kryu tash një pipome shumë pozitive për tregun financiar evropian, sidomos në vitin 2013 edhe në vitet e ashme. Si individ ose si klient thjesht bankave komerciale, nëse dispononi me 50.000 euro ose kjo, zdo të që ka me qenë gjithmonë në feta ju në grupëse, me këtë shumë, mirë po rrasë edhe zvogdojtë, dhe ju nëse do një mjetë, a kishen ma e farvoshme me investu në depozita të fatizume, apo me blerë, letëm me blerë qeverisë, edhe pse? Po du me ditë pikpamjen e juj në aspektin që kjo instrument financiar është një instrument i ri për ne, si në Kosovë, si shtetë, edhe ju i keni mësu me sigurijën në gjant e tregut financiar, instrumentet e tregut financiar, i keni mësu shumicën e letrave në blerë, se përveç bonave cesarit, ka pas obligacione, ma ndje kanë me qenë marveshje të ripo, ku blerësi dhe shqici me rëmvesh për shqimin aktual, që që qëfar përgjigje kësha marrë për juve në aspektin, cilin instrument i kështë gjitha, depozitën e alfatizume, apo nëse ju këshit pas nevoj për mjetë e financiare në këtë moment, cilit i këshit donë për parësi? Nësi këshit pas mjetë në dispozicion, qëka i këshit investu? I këshit afatizu, nëse prish në afatizimin, i mup një kredit interesin?
Po në banat e Suajit kemi qeveri shumë kredibile që mbikëqyret, në fakt, procesi mbikëqyret nga banka qëndrore. Që është proces transparent dhe kredibil në vetë. Pytja o parashtru në aspektin... Ti më shmenoni që akëshu bjerë, ju i kështë të investurë. Jo, pytja në parashtru, a me që dhejmë që veç mi ju sharu edhe njëherë që bonat e tesorit nuk e kanë në aspektin e depozita dhe nëse merë depozitat bankore dhe bonat e tesorit me që dhejmë që ju me pas një këthim me njëherë mjetëve, me pas likuiditet ose qasje direkte në tren për mes në vupat normën e interesit, ju si investitor mundi me kalu edhe në aspektin rolin e shqitësit. Do të me shku të banka dhe thonë, sot du mi shqitë këtë rikën me vlerë, varsish prej normë të stregut, që në mënyrë që me pas ma pak humbjen se sa në depozita ose penalti që në meni fri bankë, prej depozita dhe banka. Për shëndetje, unë i mështë ma liru, student i vizit fundit, i për një adicionarë në bankë, për një për në pak, për realisht, për vetë personalisht, që avestu ma përpara në depozita, sepse këtimi është shumë ai madhë, sëso ai që li mund të këtu në bonat pesore. Edhe me 50.000 euro nuk besej që kjo është me dojtë për me ditë so këtimi për një vjetë nëse ja të teza në bonat. Ndërsa, edhe pësa është shumë e sigurët, në e kurte ato dhe nëse bonat janë shumë sigurët, dhe kur dhe herë nuk është më këtyrë në rolin e shqicit, me po personalisht kisha me investu në depozita. Unë e vëzash gjatë shti debatët që përbojmë sot që bankët po ofertojnë për vetë vetën. Po menoj kur thëmë për vetë vetën, ato e kanë bilonësën e gjendjes, edhe në bilonësë gjendjes jemi na. Me ato 200 euro të tua dhe me ato 200 mrike si të mija. Po më në thëmë, ideja është që banka me ofertu nëmën tonë, edhe nëmën temë edhe nëmën të mrikes. Nëse e bënë që ato, unë tash mu mjë thonë që edhe norma e këthimit fillar me lëviz për pjetë pak. Se vetëm kur është norma pak ma e nëllët, atëherë bëhet ma atraktive për mu e ty, po bëhet shumë ma te për atraktive dhe për tregën sekundarë. Së ti nëse e kini letër me vlerë me një këthim për 2%, unë edhe dënë mu liru për letërë se po të vynë keshë ty, unë e tablej, se me gjitha të konsideraj që është risk-free. Se sa një maj mirë është risk-free. Sa do ku do këto instrumenta tjera e ka një dozë të rrezikut. Nëse o depozit në ashtë asë mundesh me thy para se me i kalu a fati maturimit ose për me thy dhe të me pagu një penalti ose nëjse të nga është situatë stabile bankore, po ka vende ku mundesh me posë dhe probleme për me realizu ato. Që që në këtë kontekst, mendimi jëtë është racional, ne presim bankat me zhvillu tregun sekundar, ma pak me ofertu me parat të veta, ma shumë me parat të klientve, investitorve, një që me u zhvillu kjo trepje dhe norma pak më rrit, që me qenë atraktive edhe për investitor tjere, si do mos për investitor të jashtëm, na kemë plët glazën edhe motra që jetuen në shtetet e jashme, mujnë shumicën e mjetëve tyne që i kanë atje me investu nëse kjo trepje sekundar funksionon mirë, në letra me vlerë qeverisë të Republikës Kosovës. Edhe shqyrë që kemi mjaft mjetër, po shqyrë që kemi edhe mjaft oportunitete, kemi edhe mjaft probleme, po këto krejt bashkë i menagjon me një zëtë shkëllak të mirë, atër besoj që shumë shpejt mundëve më bo një për vendeve model këtu në region, në pikpami edhe zhvillimit në gjithë bashkën ekonomikë dhe shqyrë. Pa të dhe pyqe ose komentin tjera, ose reagim përgjigjen në këtë pyqen e njëti. Bono apo depozita? Vitor? Kam një pyqe e vjetunat që nërëma të interesit në bonka tonë është të nërëma. Jo është të punat se komu shvillu edhe e tregu se sekundarë për bondet, që rabja është nërëme që se arritet kërkesa e qeveris për paron publike, kishme edhit e interesi bankore, jo me ullë. Qëfarë e ndërën për prodhin o efekt që kishme posë në bizneset dhe në investime tjera në sektorin të eva përësit? E rëzik e këziston vazhdimisht, dhe është të vërtet, më bo me qanë atraktive norma kënej ka onda e qeverisë, bankat jënë
që thonë një farë më të anglisht të thonë animal, po në me përkëthisht që më njënë palidhe, ata më gojnë, dhe dhe thonë më gojnë nga mas që asaj norme, edhe me thonë drejten sa për që jam përshmi fort për sektorin privat, që jam përshmi shumë mjeqë. Që që është mirë që është stabilizu norma e këthimit, aty dikun rrëth 1%, po ka ende apsin ajo më rritë, sepse ne duhem me pas pak mundësimit. Shiko, problemi nuk është vetëm të norma interes, mës të bomi edhe shumë kështu, shumë ngusht më njën e të menduaj. Problemi është edhe të diversifikimi i portfoljes. Për shumë për bankën është shumë në nësi që portfoljën një pjesë diversifikon edhe në një instrument që thiret letra me vlerë qeverisë, mbi qitha instrument që është me rrezik zero. Edhe në këtë kontekst, po edhe për qytetarën është me rëndësi, ose për biznesin, nëse e ka një portfolio, kuptohet për njerë që ka mjetë për të kursy, është mirë që mos të koncentrohen vetëm duke i mojt ato si depozita në bankë, po një pjesë ta diversifikojnë duke mbajtur edhe në instrumentit tjera, në këtë rast në letra me vlerë të qeverisë. Rreziku për krahunin e autë ekziston gjithmonë, po unë atë rrezik në Kosovë nuk e shoh, sepse thash, nëse harroni kurrë, situata makroekonomike është shumë stabile. Mesa ne na po folim për çik likviditet në sistemin bankor. Po ju e dini na kemi një fond privatizimi i cili është kushtimisht në një farë forme i bllokuar, ëh. Ju e dini gjithkund bëhet privatizimi bëhet njërë që proceedings për privatizimit me u përdorë për reforma strukturore në një vend. Në që kemi privatizu, për së pëmuj me të pare mi përdorë për reforma strukturore në vend, në mënë të disa arsyve, objektive që kanë bëjë me aspekte politike, legale, kështu më rrallë. Po ajo është një shumë tjetër, një bërim tjetër i likviditetit që në pretë atje edhe me cilin në kemi me pas punë me utilizu për projekte ma madhore nivel vendit. Mësa ne kemi mjetët e trustit, të jëndini kanë mërin 1.700 milion euro, edhe ato jënë pëthuj se jo, po jënë krejtësisht investu me jashtë. Kemi diçka një shumë minore, insignifikante, që është investu me letra me vlerë qeverisë. Shu që në këtë kontekst i kemi edhe bilancët bankare që i monë qeveria me neve, ne kemi jo vetëm këtë likviditetin që na e përmenim këtu, të bankave kur po ofertojnë për letra me vlerë, po e kemi edhe këtë anën tjetër likviditetit makro që ekziston, edhe që duhet me na bëjë gjithve optimist që me një menaxhim edhe me një definim projekte dhe prioritete mundet me ndiku në zhvillimin e gjithë në bashkëm, edhe tregut financiare edhe ekonomisë në përgjithësi. Ja, vetëm bankat e kanë, pyetja është me vend, se ka, dhe më thonë, aranjëmonet ndryshme në vendet ndryshme. Ne kemi fillu për shkak që është treg i ri për neve, aktualisht me regulore, vetëm bankat komerciale janë primary dealers, ata bile dhe du të informuat shqoqatën e dealerve primarë, edhe mi po mundet me urishiku kjo, në talmen mundet edhe institucionet më rëndësi me juja pa i status, se më varsisht që shemblesojmë na, a mundet me kontribu ma shumë ajo në zhvillimin e maten të tregut. Shamu ka mëndime që fondi privatizimit, agencioni Kosovari privatizimit AKP-a, ose trusti e kështu me rallë, do të kishën qenë si kandidat potencial për me ljujt një rol t'il, mirë po në këtë fazë e ndë konsiderohet që është e pa nevojshme. Në komi pytja për profesorishën e cila da të jetoj njeve në pytja, ju thatë që në damen do më thonë do të mësohë që dhe ne ti shesim vetë bandës, asë me ka mëndu banka qëndrore Kosovës, apo e ka drejtën edhe përpimin, do më thonë një kosisht edhe të opcioneve, të cila do të një përmjur dhe të ambronin edhe konsumatorin në rastën e lëvizjes,
Nëse fillon zhvillimi i tregut sekondar data në der, dhe kemi bërë shkëlqyerje në këtë obligacione në këtë rast, ju e dini keni mësuar prej lanëve të ndryshme financiare që kemi tri lloj këtë obligacionesh, me kupon, pa kupon dhe me plus zero kupon. Kjo në kupton që nëse fillon zhvillimi, atëherë dhe zhvillohet tregu në atë mas, options ose instrumenti opcione, automatikisht ky është faktikisht treg monetar, kështu që opcione nuk hynë në këtë treg. Dërko ky treg është ai që është burim i cili ose baza ose fundament i zhvillimit tregut tjetër, taksioneve apo tregut kapitalit. Çka nuk kupton kjo, që është një pyetje shumë e vend, se kontratat futures për shembull, nëse se po dëlit në ato kontratat futures, sepse ato mund të qenë shumë aktuale, se nëse na fillojmë me bo hedgjën, ose nëse të zhvillohet në atë mas tregu se këtë tek obligacione, atësh fillon me hedgjën, ku se cili investitor si ju që jeni klient tregu të bankave komerciale, mundi me bo një kontrat apo një marveshe që quhet hedgjën, që ndonë me marë normën e caktume pavarësisht dhe kundje dhe në treg. Mirë po, instrumenti options nuk të në të fush. Cili instrument tjetër mund të bojnë që në revizë të tregu si jo? Hedgjën është një instrument është një ngjarje në tregun e financave apo tregun financiar i cili ty të mbron prej oscilimeve apo lëkundjeve në treg. Çka në kupton? Për shembull, na si Kosovë e shfrytëzojmë, jo që duhet ta ndërlidhim me një shembull konkret. Na shfrytëzojmë valutën euro. Mirë po bëdojmë investu në fletë obligacione që në valutë jo euro. Në këtë rast, na nuk dojmë me pas humbje apo humbje të efektshme. Nuk dojmë ju mu përbal me humbje të tre, kështu që me investitorin, apo me counterpartin tonë, apo me paljen e kundët, nëse bëjmë marveshe, atëherë bëjmë një marveshe që quen mbi kontratin e bjerjes, apo mbi normën e këtimit, që është hedging. Se ju e mësani hedging si gjithmonë hedging instrument, që mundet më bo fletë obligacione, ju e mësani në teori, mirë po në aspektin e praktik, është që ti veç mirë është vesh me paljen tjetër, edhe norma jo të ka me qenë fikse. Kjo është ma shumë të instrumente që që mund të fix të instrument. Që që opcioni, options në që të në të e bëjnë. Edhe, atja, vishë edhe një pikë. Tek marveshet repo që e përmenë ma herë, në rrasë të dojnë marveshet repo, edhe nëse ti do me pështu prej ndryshimeve në trekë, edhe s'do me qenë investitor që do me investu ma shumë se sa një mui, ose do me qenë, sepse do me qenë një investitor që do me investu me afat sa ma që mund në aspektin ti me qenë ma stabil, ose ti me pas një ma pak pasiguri në trekë, është e egziston pra instrumentin repo apo marveshja repo, që ta mundësën dheri në 2 javë apo dheri në 3 javë ti me mund me bo marveshja me blersin, ti si shqets ose dhe ti si blers, mund është me bo marveshje në bazë nësaj marginës apo haircut që quhet, atëherë ti mund është me fitu ose me fitu ose dhe mësë me fitu në disa raste, mirë po me qenë likuidit të konë mjetet të duja, me pas qarës që likuidit në tregun, ose mjetet të duja. Bukur. Për herë kapë më shirë një nuk o problem. Kështë në shkendina dhe profesoreshën. Këto e në qeshti që janë pak ma delikate, na jemi largë asoj, ju se studenta du të me ditë gjithmonë me tentu me njoftë ekonominë në vendet juj. Se ka është një tendencë të tritë, më konë ma fancy, me folë për Wall Street, me folë për City, me folë për këto dhe ato. Me thonë ideja është me më mënu me njoftë ekonominë e mahalës, me mënu me njoftë ekonominë e vendit. Masane me devizë gradualisht ka këta komponentet ma komplekse. Qa po du me ju thonë? Tregu që e spigu na është të zhvillu në baza shumë të shnosha, është i thjesht, transparent, i kuptushëm. Në një në ndy sistemi bankar nuk ka kompleks në Kosovë, është shumë i thjesht, kemi depozita dhe kredit. Nuk ka aty, qaj është bilion si i një bankët e na. Me i ta është me analizu për i pikpamis kompleksitetit që e kene ju në për venet tjera, po ka dalë që është ma mirë që o qështu, se e kene ju një për leksione kryesore, krizës globale financiare është këthimit të rënjët, dhe më thonë këthimit të principet themelore. Edhe në këtë kontekst, ajo që a përmeni blendi,
bashkë ata derivativt financiare këtu kanë qenë një pi burime kryesore të krizës që është shkaktu globalisht, edhe ajo është e vërtet, sepse gjithë sen që është mirë i paketum, është sen që nuk e din që ako mrena. Kipo, do sen e që është paketum e po kër i prejke din që ako mrena, po nështë shumë shumë mirë i paketum, nuk e din kur që ako mrena. Kështu që derivativ financiare kanë posë që atërojnë edhe kanë me posë, jënë për ka natyra inovacione financiare, po është mirë që na nuk jemi në atë fazë, jemi duke zhvillu një sistem në bazat shmosha dhe besoj që ju kur të diplomoni, vini me punu në bankë qëndrore, vini me punu në sektorin financiar, silë në gjithashtu edhe një orit e juja dhe gradualisht ndikoni në reformimin e matem të sektorit financiar të Kosovës. Ka një pytin dhe saj është pak jashtë temës, do është ta me pytë për mikrofinansa, se cëra lehtë ato kanë operunë një trekë komplet pa kontrolë, asë severisë, asë bankës ndrore, edhe si objektive kanë posë mindimu agrikulturën e bizneset e vogja për mund zhvillu, realisht i kanë rjebë nëse më emesu, dhe pak të ofë për fjolla, por kanë donë kredit dhe ime 30%, edhe me sotë këmë lezu është një trekë cili i ka 150 milion euro si kapitale. Qëka ka me ndonë? Kjo temë është shumë aktuale, ka qenë në dinje ligji kërë aprovu, ka posë shumë zhurën, masane është aprovu ligje, ta shka dojnë probleme me qëkotën kushtetuse, qëkotën kushtetuse ka pezullu, fillërmisht dhe në 3 janar, tani edhe 3 muje ka vazhduat pezullim për një 3 provizionë në ligjë. Ajo që a e thatë ju është qëndronë, për informim që ujë, shkutëzën e webfasën e BQK-së. Në balina nuk është shumë atraktive, po shkoni aty të statistikat edhe të publikimet. Ta që kemi publiku edhe detalisht dhonat për mikrofinanza, është që ashtu që shtatë normat e kamoteve, pasane i kredia si mas sektorve. E ju e thatë një konstatim që unë ndoj me juve, po, na kemi tentu me regullu një teritor që ka qenë një paregullumë, mikrofinanza. Aty nuk është ditë kush asë sa anë, asë sa finë, asë kush pagun. Edhe tash nga ka dojë problem që bashkë kur jemi të tentu me regullu, tash kemë problem me mbrojt atë regullim. Mikrofinancat, në fillim në është anë 99 e kanë kry një mision edhe social. Po të kuptohemi kur nuk e kanë kry pa kosto, pa qmim. Sot që ka bojnë mikrofinancat është thjesht ajo që ka bojnë bankat, ato bojnë ndërmjetësim financiar. Bankat të na kur që zbojnë ndërmjetësim financiar. Mirë po dalimi ojë malë se bankat, ato e bojnë të pagu të atime, të nështu krejt ligje. Këto njëtë në buke shesin, po nuk paguinë të atime dhe nuk ju nështruan disa ligje. Sepse ajo që thatë ju 100 milion kapital, nuk janë ato kapital, ato janë asetet e mikrofinancës. Mikrofinancat kanë pak kapital, kapitali ty në është zakonisht e kapitali fillestar që donatorje ka japë, kur është themelu. Ndërsa këto, dikon rrëth 80 milion janë tash aktualisht portfolio e tërsesh me mikrofinancat, ato janë dikon për aty në 80 milion me dikon rrëth 70-80% janë paro që ato i kanë blenë tregun e paros në Evropë. I blenjë për IBRD-së, i blenjë për EFSE-së, është Fondi Evropian për Evropën një blindore, për FMO-së, për Triple Jump-it e kështu më ratë, tajnë që për përmeni këtë kreditor që mikrofinancës tonë ja shesin paret me 8-9%, do me thonë ka matë, qaja mikrofinancëa jo një shetë që ashtu që shtatë edhe ju klientve, dikun në mesatare rrëth 26%. Ka matë. Kështu që qka bojnë ata, i vlejnë paret edhe i shesin paret. Edhe në këtë kontekst, na kemi dash me forcu dhe do të angrojmë këtë pozicion edhe para gjukatës kushtetuse, se ne dojmë i regullu edhe për kundre se dojmë i prunë vime kushtetutën. Se shikja pareve, në mënyrë jo barabartë, është thymje e regullës themelorët kushtetutës në bi konkurencen, masandej në bi ekonominë e tregut lirë. Dërsa saj përket zhvillimit të sajnëve tjera, ne si bankë qëndrore nuk jemi përgjetës, është ajo që thyrën të ojeqet
mbi zhvillimin e demokracisë se kështu, po ajo nuk është mandat, ju e dini, i bankës qendrore, mandat është stabiliteti financiar. Po, po du me thonë që janë duke u vënë në rënë edhe këtu, ende shesin para me çmime shumë të larta, mirë po, trendi botënor është po shkohet ka komercializimi tyne. Se këto një farë forme ju përngjojnë aty në ndërmore e shëqnore që në konë, një e një shumë tri, po prind të juje, tafër me të juje din, ato ndërmore e shëqnore në konë qështu, si kur mikrofinancët. E kam pas një themelus fillim, po tani e në rrit, po mi vetë, kuna është këtë tonë punëtortin që unë konë, ka thonë, hejo, një është se jetë, që ashtu edhe mikrofinancët. Kam fillu me 2 milion, po disa për ty në kanë mërinë me bo 30 milion. E njëni për udhëzve të mikrofinanca ka qenë stafi ekzekutiv ma i pagumin këtë sektorin financiar bankës. Muni me imaginu një CEO të një mikrofinanci me qenë ma i pagum se CEO e mështëtom i prokreditit apo e rajfajzenit. Qfar kompleksiteti, qfar risku, qfar sensitiviteti i biznesit është në pytja të. Tjera, i këshim falenderu guvernatorin për prezentimin si dhe përgjigjen dhe pyetjet tuaja dhe i këshim përmbyllë me kaq për sonde.